Atëherë. Jo, janë shumë pak për Zotën e madh 1600 vetë, o vlla. Që një të ba, jo, të betohem jo, nuk quhet. Po si, o vlla, nuk mbledhen mase 1600 vetë për atë senin tem? Jo, të betohem, jeni të më ofendu, është. I tash jeni të më ofendu. Të paktën 5000 vetë do të më mbledh për atë temin, rë. Mos ja futni kot, për Zotën është shumë ofenduse. Mos ja xini jetën, është. Për respekt të vajni tu kënaq me atë senin tem tash 24 orë, po ti për pakën për respekt të mbledhën në pak, o bu, mos ja futni kot. Po më shok Doriana, dhe mos harro se kam bo një 12 vjet burg shok edhe atje Doriana ka ken. Po prit se po të kallzoj tash, thënë. Ju pas keni pa pirë nga trunti herë, se kjo video ka mbi 5 vjet në qarkullim. Apo keni harru? Është video që e ka qitë Kebe Roma para 4 vjeç. A 3 vjeç e zyz. E dini shumë mirë, e ka pa publiku, s'di se çfarë programit e ka shku, ka marrë e krem më jota, tani kam ba presion mu. Se po ju kallzoj edhe për ata që s'e kanë pa, po të paktën mbledhnu 5000 vetë se nuk ja vlen, o vlla. Ja të zisha jetën, ma keni ofendu karin. Më falni për shprehjen se sot do foli pis. Për herë të parë në jetë teme do të foli pis që këtë fjalë do them se s'do them më shumë. Lucin, si dushti. Ja, do ta them karin. Më falni se hera parë dhe fundi se më gjeni të thoni këtë fjalë. Du më më mbledh 5000 shqiptar për karin tem. Po s'më mbledhet, turp të vinë. A jeni tu kënaq me karin tem tash 24 orë, familjarisht, treshe në krevat me gru, turp të vinë. Nëse bibi lushin janë të qash. Po të na punti kam kry me ta sa da kush i pak nos. Shikoni tani, hajde se boll janë mbledh. Ngjeni me vëmendje. Para 5 vjeç, unë për Zotën e madh, i herë falenderit, du me falenderu do njerëz që më kanë shkruajtur të rënd, mos rreziko familja e gjë. Ngjeni sekond. Ka 5 vjet kjo video si martum s'kam qenë fare. Kam qenë i paralizum në atë kohë në krevat mas aksidentit, e kush e mone mend e mon. Normal se kam pas fol me femna si që ka fol çdo njeri. Ini mundu me plisë dhe emnin e Dukagjinit. Në sekond, për në Dukagjin i herë marojnë për atë senin. E di se 70% e shqiptarëve sot marojnë për këtë për kare, jo për femna. Ne na pëlqejnë femnat, mu herë më pëlqejnë. Për Dukagjinin s'keni nevojë me përzi, se unë kam thonë edhe përsërit jam më i keq në Dukagjin. Edhe u vi hakut. Dhe gojtës janë ata tjerë. Ai seni më pëlqe fort, i pëlqe gjithkuj. Kjo video ka 5 vjet e mos më shumë, pak më shumë, pak më pak nuk e di. Para, po jo, më s'po rrajnë, shko shif memet o laper. Para 3 vjeç Kebe Romës, Kebe Roma ka bile 3-4 vjet ka, që Kebe Roma ka pa dale baj shumë muhabetesh, me i këtë video ka dale ka zirë në për TikTok, edhe biles në atë kohë, nuk ja lejot e TikToku me zirë videon, e ka pasit një par programit, a ka pas Telegram, as di si e ka pas ai programi. Jo, nuk është rënë. E ka pasit Kebe Roma. Një vjet u diskutuaj, një 2 javë, 3 javë u diskutuaj muhabet, po në atë kohë nuk më duket se pas kam pas këtë, tonë këtë vëmendje, edhe kaloj. Dje, më ka shkrujt një farë Ekrem Mojota, prej Ferizajt. Ekrem Mojotën e njifni kush është. Ekrem Mojota është një që këna ra bashkë me Selën për punë shamesh. Një familje cilën unë e kam respektu pa e meritu, edhe mas ngjarjes se kam përmend kur Ekrem Mojotën, vetëm vazhdoni me meme se nuk du me lexu komente. Ekrem Mojota më ka shkruajt e më ka thonë kam disa video ishto ishto për ty. I kam thonë, mi ka qu në WhatsApp, i kam thonë Ekrem nuk më intereson, të video janë publiku edhe janë publiku prej Kebe Roma para 3 vjeç e zys. Nuk e më intereson as do më ja dit. Më ka thonë ose më jep, më ka thonë me kuptu që ose i dërzoj selën, me prej mbes selën ose pjerdhen ta muhabete këtë do t'i publikoj. I kam thonë publikot dhe këtora për mashkull. Më ka thonë du lek. Unë e kam ra, e kam degjeneru midis Ferizajt me shok, marr peng, e ba me kjaj si fëmija, e hek armën prej bezit e ra, ky ka marrë, do me marrë lek prej videos. Nuk ka me kundërshtu këtë punë se i kam me mesazhe. Edhe mos i fshi mesazhet e kam se i kam bërë regjistrim kështu. Kot lullesh. Të lyp lek për videon ose ta publikoj. Pjerdhin tam. Kam thonë ik pjerdhën. Qa ndodh? Ja ka që videon shanis. E kam thonë qit një. Nuk kam gja me mshef se kjo video publiku edhe një herë, nuk rrezikoj në asnjë aspekt familjar për arsye se kjo video është para se mu martu, më ka 5 vjet kur jam qenë i paralizu në krevat. Tani t'ju kallzoj diçka. Në TikTok më kanë sha shumë njerëz, edhe pjerrin ta, po për Zotin e madh s'po du me fol, po jam të fol vetëm të një argument Ferizaj. Në Ferizaj, një qytet Kosovës, kam pas tri përleshje. Se më kanë sha, Shani Tmerri ose ma mirë Shani Hysenaj. Edison Hysenaj, djali i Axh Shanis edhe Ekrem Mojota. I çka kanë këta tre përbashkë, i kam rrah, degjeneru të tre. Për shamje. Faktike, Edison Hysenaj është i pari që janë rrah në Ferizaj, është rrah për shkak Shanis, se s'mund e kap Shanin e iku edhe i rrah djalin e Axhës. Doli e shau e rrahem E bile më preu mbesë Ekrem Mojota, preu Shanin e dini shumë mirë na prunin pjatarit e bom që deshëm me ta. Mrapa u rradha Ekremi si hangër bëthë dhe. Sot janë bon shok. Ekrem Mojota dhe Shani Tmerri. Janë bon shok prap. Nejse, qa s'pret prej musihoneve mashkuj. Kurva mashkuj. Se kjo është turp. Nuk ka turp me puthe femën, as me shku me i femën. O shoku, sa turp hiq. Prej se po vinë me muhabete. Në fakt, i herë, e, këtu ma bani meme, se më intereson shumë. Du të kërkoj krejt tiktokerave, krejt memeve, që kanë dalë të thonë që Aroni ka kënë të folë me videokamat me grune e Shani Tmerrit, ju lutem mos rrini të foli shoqanash, ju kam vllazën ju du fort. Gruaja Shani Tmerrit nuk është grua keq, është grua ndershme, grua mirë. Nuk edhe po të jetë e vërtet nuk do ta pranoj, por nuk kam fol me gruan e Shani Tmerrit. Disa tjerë kanë thonë që Aroni e ka kap Shanin peng e ka rra nëpërmes grus. Nuk është e vërtet, as kjo. Le që kanë të thonë memet e që kanë të thonë njerëzit. Nuk është e vërtet që unë kam pas një lidhje me gruan e Shanis. E vërteta është se Shani Tmerri para një vjetit, kur është rra, është betu në Allah e në bije iman e në zot e në fmi që unë e pa marrë hak nuk do të fjej me gru teme. Kjo është e vërtet që është kënë betu në gjonat më të mdhaja që ka njerëzimi, që Shani Tmerri ka thonë me gru teme nuk fjej pa marrë hak. Ky betim ka ndodhur para një vitit. Gruan e ka shtatzan dikun të 7-8 mujsh. Tani, a ka thy betimin? Apo se qa ka ndodhur, nuk e di, ose ndoshta e ka shtatzan me shpirtin e shenjtë. Por në qoftë se fëmija i del shumë i bardhë, e me hun shtremt, ju lutem, mos më lëni faj mu. Unë nuk kam lidhje me gruan e Shanis. Kështu që mos më shpifni, ju du fort. As mos shkoni me i thonë nëpër live Shanis e ke djalin me Aronin, djali jot i vogël me Aronin, se nuk është e vërtet. Kështu që shumë faleminderit, mos i bani këto sene, se unë nuk kam folë njëherë me gruan e Shanis, as nuk e kam pas dashnore, as ka qenë njëherë kurva jeme, as i sen. Kjo video s'ka lidhje me gruan e Shanis, ka 5 vjet kjo video, e më keni paralizu, mos më keni as i martu më fare. Të kthehem te Shania edhe te Ekrem Mojota. Dy shokë që janë rrit bashkë, që të dy i kam rra e degjeneru her njonin her tjetrin. Njoni ma ka prej mbes njonin, tjetri mrapa e kam rra kështu me shokë të mitë. Shikoni. Qysh se i kam rra një 20 vetë në TikTok që shtu si kanë sha, E kam marrë në Itali, më ra dhe rreziku më ra rreth shpije, ngjoni me vëmendje, më vroftë i lumi Zot, nuk ju rrej, kam investu shumë në siguri. Kam blerë një 3-4 makina, kam blerë një 3-4 makina dhe krejt çunat i kam afru afër vetit, do punojnë, do ruajnë, e them s'qe zonë, s'qe këtu të investu në siguri, se më kanë thonë, e më kanë thonë Aron do të kapim. Kam investu shumë lek pashaj këtë kafe në siguri jetës, familjes, edhe të nderit e ftyrës mos më kap kush, o vlla, se do të kapim, do të kapim. Ore, më thoshin do shokë, rre Aron, se mos harxho këta lek në siguri, se kush të kap. Ore, thoshin, po nuk i dihet o valla të kapin. Të kapin karin, më thoshin. Si muhabete çunat. Për shpirt babit e vërtet pas ka ken, mas një vjetit ju rrahat tanëve, tej pari, tej funit, e në fund të më kapet me të vërtet, po më kap karin më kap. Po të një vjet keni vonu mu mledh 30 kurva bashkë me më kap karin? Po ja u kisha dhonë vetë, më ju thafshin kratëve. Më falni për fjalorin se më keni ngju kur të folë, shtonë s'ka me folë ma kur. Po më ba 30 kurva tiktokera bashkë, me shoqnie, me leke, me çka keni, për me ardhë me më kap karin? Unë pas kam investu këtë në sigurire. Mu që tonë dy familjet prej zajt me Hysenaj e me Mojet me më kap karin, mu po ja u kisha dhanë vetë, më shok. A që kjo është hakmarrja si keni ba? U e krem. Ta kanë vra dhe vllanë. Harrove që atë kanë ba? Ta kanë vra vllanë e krem. A do me marrë hak për cubin? A do me ta gjetë një video kajet ati si të ka vra vllanë? A thu quhet se ke marrë hak e publikoja? Nuk merr hak se kap kaje, në shok, po shko kap e shbraje një. Zgjëtërim. Sa për këtë, Sot, e një të i bon për famë të sen, e një të më sha mure për famë, e një të më degjeneru për famë në tuje, në të thojza. Si e, po, se më kryeministër, kryeministër Shqipërisë ka zirë për shefit shpjetit atë senin e vetë. Unë pak të se kam sitë, po ma qetiu. Për shefit shpjetit ja u ka zirë kajnë, ja u ka kazu, edhe sot a njeri ma i dashtë në Shqipëri. Po unë e di, më shok, sot e mrapa, ka me kenë njeriu ma i dashtë në Shqiptari. Po unë e di, e. E dini ju se s'ka non, as fmi, as motër e juja që se ka pa atë video? Po s'më keni bon da mu se... Jo, jo, hapi, më, hapi komentet, hapi komentet, hapi komentet. Nuk kam gjë me mshef për kuj, hapi komentet. Në gjej sekund me vëmendje. O shok, mu, mu mas shumë të të më vjen se karin tam janë të pa familja juj. Se cilit për ju që e keni share, me përjashtime dashamirëve, njerëzve si u ka orkest. Se gruaja ime ka pa më shok, se jam i martum, nuk më kam pas frikë se për shok gruaja ime këtë temin. Unë kam frikë për ju shmë se po ja shohin nëna tuja, motra tuja. A, ka, apo s'ka dert se ja shohin familjar tuj. Kini dal të share karin tem, o shok. Nuk flitet gja, më shok edhe në zyrat pensioneve, edhe në estetika, parukeri, grash, lokale, restorante, kamajere, gjithkund, si e kishte Aroni, si e bon Aroni, që bon Aroni. Janë motra tuja, nona tuja, o vlla, fmi tuj, rob tuj. Po si e burë? Edhe keni bo e krem, edhe shani, e keni bo këtë punë për famë, ke dalë të më burë, kam kap karin e Aronit, tha fshin krat, po çfarë burë e me kap karin tem, oh ti budall. Unë të kam kap ty e si më burë, më. Kam thonë, zot falë se më zbardhe fytyrën e kapa këtë kur, e rraha i fije dhe erdha në shtëpi teme s'ta kam përmend ma emrin qysh atë ditë sot. Ti kape karin teme s'ma lëshove tash 24 orë si të ma lëshu, o vlla, turp për ty, o vlla. A ke lidhje? Jo, o vlla, nuk e kam fol me gruan e Shanis. As nuk është e vërtet që djali i vogël i Shanis është i jemi. Mos shkoni tu i thon djalit huj, a e ke me Aronin djalin. Nuk është e vërtet. Leni këto thashe theme. Krejt, me me të krejt njerëzit që janë të thonë që Aroni ka përdor gruan e Shanis për me kap Shanin, nuk është e vërtet. E vërtet që është Shani të merri është betu para 12 muajsh që në babe në vorr e në bie iman e në Allah e çka betuhet ai në Kuran, o betu që nuk fjej me gru pa marr hak. Tani fëmin e ka, gruan e ka 7 muaj shtatzan, ja rujt Zoti gruan edhe fëmin. Se prej kuj është me shpirtin e shenjtë. O me ka është, e dini lumi Zot, se besoj se Shani është djali besës edhe nuk e thën të në të be, nuk besoj se ka fjet me gruan e vet pa marr hak. Se ku janë fëmija nuk e di, me mu nuk e ka fëmin, shok, e ndoshta ka me shpirtin e shenjtë. Ndoshta e ka lënë shtatzan shpirti i shenjtë se unë s'kam hak as hile me gruan e tij. Se ajo betu edhe ai nuk e them betimin, ai nuk fjen me gru pa marr hak. Është djalë danoçaj. Tani Unë vetëm i diçka i them. I kjo video ka 3 vjet që e ka publiku vetëm Kebja e Romës, i cili për mu kjo vjet gjatë se me mua s'më ka gusë, s'më ka rënë qafë më. Ka 5 vjet që është bon, jam kanë i paralizuar në krevat. E dini shumë mirë historinë mas aksidentit. Edhe nuk le që herë turp nuk do të më pas unë, mu i natën vjen e keq më vjen se a din se nuk du më pa njerëzit një ashtu. Po nuk është diçka që e kam tregu unë. Është diçka që e ka tregu Shania edhe videot e Shanis më të parët njerëz edhe Ekremi i shohin më të parët njerëz që ja shohin videot Shanis e Ekremit janë familja rrethi vet, se aty nuk shkot parëve. Tani e kanë pa tonë Shqipëria. Para meno shok e kam më të famshëm sot unë karin se sa Shani të merri fytyrën. Ekrem më jota fytyrën. Po ma keni bo ma të famshmin në Europë, o shok, s'dihet gjo tjetër sot në tëna treva shqiptare veç kari Aronit, s'u vjen turp, edhe ju kërkoj falje se s'më keni ngju një herë tu folë kështu fjalorit, e s'e besoj se keni më ngju kurrë ma. Po si e ba, ma ba ma, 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 ma të famshëm karin tënd se të Edi Ramës, o burrë. E jeni mledh 5.000 vetë tu folë për karin e Aronit. Turp të vi. Mos më keni pa 5000 vet, kurrë më va, s'e kam qenë seriozisht, seriozisht, që? A s'u vjen ma turp të mbledhni 5200 vet për me diskutu për karin tem? E kjo video është e publikume prej kejves para 3 vjeç. Edhe prej një tjetër para 4, po s'ven nuk ashtu më shakon. Nuk më rruhet fort mu, jo. Ajo, unë keqe më vjen, folim shqiptarshe. Jo, jo, një me femna, për që kujtove ti mërë kurvë moshku, po më pëlqen më femna, ato s'më keni martu më hiq aty mërë. E dini shumë mirë, kena diskutu edhe herë këtë punë, pa harrut, tani mos e harroni ma, se nështë edhe mas 2 vjeç si të më rritet prapë audienca si t'ju rrahë edhe të tjerë, mas 2 vjeç do dali një tjetër do ta hedhin prapë këtë videon. Mos e harroni ma, ju lutem majeni në telefon, mos e fshini, majeni në telefon, sa herë s'keni çka me bo, hini e shifni. Në qoftë se gruaja nuk ka dëshirë fort atë natë, se ndoshta fillon e ftofen ndjenjat, kallzoj videon teme, edhe ndoshta i pje po të eksitohet gruaja, po çfarë mutin duhet video jeme në telefon ty. Po e je mirë mend krejt, so pall. Edi Rama të kërkoj falje, po ta kam marrë famën. Edhe bëj e mend se Në rrezik kam u bë kryeministër në Kosovë, kësaj here, se në Kosovë nisi u do më thonë lindi çdo gjë, bash bash ajo shpërthimi i Bibilushit, i Pipit, i Karit, Aronit, thuni si doni ju. Do të bëhem kryeministër në Kosovë. Në, në Shqipni, kush e bani kryeministër Edi Ramën? Kari, si jau zirrin plazh. Me sot s'ka femën që s'e voton Edi Ramën në Shqipëri. Tani do të hedhi kandidaturën në Kosovë për kryeministër. Edhe e shohim, në qoftë se krejt familja e Shanit merret, tëna femnat e Shanit merret, në qoftë se nuk kanë për të më votu, mu më pështynë surrat para tonë Shqipënisë. Edhe gruja e Shanis ka më më votu. Nëse gruja ka për arsye tjera. Po. Okej? Edhe diçka o Shani. Se njerëzit që më njohin shumë e kuptojnë çfarë flas. Po do njerëz që ndoshta janë kalimtarë se më njohin, se din çfarë flas. A mund e Shani me xirr krejt videon edhe atë femrën që ka qenë aty në kuadrat poshtë? Se ta po menojnë njerëzit sa për iman gruaja jote. Unë nuk akuzoj kërkush, se po, po thjesht nga që ka po shumë akuza. A mundesh me e xirr pak videon, xirre komplet. Edhe thujeni këtë xirre krejt videon komplet, femnën poshtë. Që ka një kuadrat vogël, që ka ka një video të marrë para 5 vite. A mundesh me xirr videon krejt, a mundesh lutem. Në një fjalë, xirre videon krejt, se ta po filloj njerëzit thonë ka kanë të folë Aroni me gru tone, që ti edhe e betu që nuk flen me gru, po marr haket u bë grua 7 muajshe Nam nuk lash unë zotni. Nam nuk lash. Mbos më rujti madhi zot mua nam se ju. Nuk ka lanë kush në botë, jeni 5.000 shqiptarë, jeni mledhë tonë shqiptaria të diskutu për karin tem, o turp të vinë. Unë më ndali fe, kari dikujën e fshi, më e fshi memen, e fshi videon, e hedhi telefonin për detare, më ma shpi. Po ju ka eksitoheni një shqiptari të eksitu me temin si dreqin se po marrë mu. O idiot. O idiot, po ti, unë mo shkollë jam më shet, po i kena bo tonë më që të punë mërë. Po unë kam nejt 8 vjet në Itali e 4 vjet në Shqipëni e kam pas si më thonë ty, s'për që atë punë më shok, bile me revista, kur na kanë dalë edhe me pa femnën të leviz, kena kanë shumë të lumtur, beqare më kanë. Beqare më kanë, është qërë. Unë kur më kanë në burg, kërë ndroshim revista dhoma 4 me dhomën 7, o, sa lezet o shok, ma jep laren t'jap saren. Me revista, kur na ka dalë kështu me kamer, po çfarë lezeti të thoshim leviz, leviz ke, afro, afro, ku shtyje, shtyje, ha jam mega luks o shok. Po e tu ke seriozisht, kesh më vjen o se s'du me pa veten ashtu, s'du me pas rrete që me ashtu. Po si më të më vinë keq mu? E s'vjen keq ty sa të të pa nona jote, karin tem? Motra jote karin tem, më fali, s'kanë gjanë familjet. Po s'u vjen keq ju, po vjen keq mu? Unë nga këtë moment shpalli kandidaturën për kryeministër në Kosovë. Nga këtë moment edhe kërkoj suportin e. Hysenajve dhe të Mujotëve. E kërkoj suportin se ju ja keni nisë iniciativën edhe i do ju shpërblej me të mira sepse dhe Edi Rama kur i doli palla midis plazhit e kanë votu tonë popull shqiptar. Kështu që edhe unë besoj që do ja dalim. Do ta marrim këtu. Albin Kurti, levë dhe qartë. Ke për të kam për të bënë kryeministër në Kosovë. Precedente penale nuk kam, kam ra 2-3 legena pederasta, besime, nuk besoj se më vën kush mu precedente penale për këto pastrim shesh bashkie që kam rrejnë për Kosovë, do të më vejnë mu kryeministër. Edhe ju garantoj që do ta vazhdoj kampanjën sikur e kam vazhdu me pastru tonë shetë e bashkisë. E me e kthy Kosovën siç e ka dashtë i lumi Zot. Dardani, taman. Tan ta kurvat që eksitohen me karin tem në për Kosovë. Tan do t'i do t'i degjeneroj, do t'i hupi krejt. Çohet Unë budall të investu në siguri, është, kam tri makina i moj me siguracion e me noftë, Pesë çuna i paguj me rrogë ndoshta për shembull me shpenzime, tu më rujt mu tu mu sjell, tu rujt se do të më kapni ju. Tu shpenzu në tonat lekë se do të më kapni, e çka më kapni, vini më kapni karin. Po i ka pare karsa, djem kot. Ta kisha ditë se jeni shumë kisha blej prezervativ të fort, po këtë nuk kisha investu në siguri. Do kisha investu në 2-3 prezervativa me më rujt prej jush. Jo me bo makinat blind e blerë ma te me rreziko burg e rreziko pjerë dhe ta Tanë ekonomia më shkoj të rujt prej jush, kesh po vini me më kap, këku, mas një vetit, në dhe këtë kurva, bashkë me më kap kajnë. A o vje marrë, o burë? Po i këtë video ka si të kebje mërë për 4 vjeç. 3 vjetë asa janë bo. Zia jetën e bo, kam, ure më braftë e lumi zot qysh se kam dalë për jarresh i shpis. Për e këtu, në qose se më kanë shku, pashaj këtu, mbi, mbi 30.000 euro çunave, pa, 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 makina, senet, për me leviz, me majt kamera, zgjona me majt vendin siguri, ose jetoj me familje, unë du me kënë një mrujtën. Që ose vinit, ju, ju grini, ose të më grini. Për më kap ju mu, të menu se po vini me më kap ju mu. Kur dalin, e kremi, shania, e kapem, e kapem, Maronin, qa kapër i kaj, po dhe këta në mund pa kajnë, ta mirë kam dhënë këtu kapo, po të kisha blej pra këtë një prezervativ. Jo me më vëllë thonë këtë investim kot. A, për, a ka e në këni deshëm kapo? Unë kam këtë sonë të bosha. Ka shumë kur më thoshin, pa leja e se ka e në kapin. Pasha familjen krejt shokë që shto më thoshin, po rreo bur që të bon kështu të rujt kot. Po rreo se të po vinë me më kap. Ka e në kapin. Të kishin pas drejtëre. Tani merë një karin tem, Majni në telefona, kur mos t'ju eksitohet gruja, kallzeni. Thuj shefe zemër, nështë po janë ftoft tash i gratë me ju. Puf, turp. A su vje marrë ju? Ore, marrën vje dhe mu, se nuk ma kona. Nuk ma kona me m'dal mu video që shtu. Pa se se kjo video ka dalë dhe para 3 vjeç, ka dalë dhe para 5 vjeç edhe herë tjetër. Njëjta video, e dini shumë mirë. Shkoni të Kebe Rom, nështë në për me me qenë prep. Ore, Po si su vjen YouTube për të shohin motra jote, ore? Jo, o shok. Të shohin gruaja jote karin tënd nuk vjen marre edhe e share këtë video që ta shohin gruaja? Po shok. Keni marr hak. Më keni kap për karit. Edhe pa shpirtin e babës publik më falni se më të folë sonte me këtë fjalë, po sinqerisht më lodh. Keni kap për karin. Ma keni kap karin. Pasha rëp keni kap karin. Dy vjet të më njek mu me më kap karin. E u thafshin krahët more. Tani pyetja vjen. Si ma kap? Për dora me gojë, me qa kap? O idiota re. Edhe mos e përmeni Dukagjinin, shok se s'jam flamuri i Dukagjinit, nuk kam thonë jam më i keq i Dukagjinit. Edhe ndoshta me ditë femnat na pëlqejnë shumë neve në Dukagjin. Edhe në tonë Shqipni, vetëm ju si jeni bën pederasta. Më rëjmë për femnë, o shok. Bibilush, a në qose nuk ju mush synin kare jem, ta po marrë dhe i shok edhe në qose keni në gjon, ja u bëjmë treshi. Zdi që t'jo thotë. A, a ka të shqetësën se ka mund të madha të vogël? Që të shqetësën ty, o shok? Që të shqetëson ty është ka, a, ka ta fus ty a kone për familje tënde se du të me kenë mosat ma si e do në se nuk, nuk e di edhe çfarë gusë shprehni ju për këtë temin o vëlla, që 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 që, që intereson mosa këtij temit ju më vëlla. A i ball, a i vogël, a i trash, a i shkurt. O vëlla, me të vërtetë se kuptoj, ku ju hin punë ju? Ku ju hin punë ju? Çfarë fitimit keni ju? Se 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 kuptoj. Ua, që, që fitimit keni me këtë temë, në shok? Pa jeni pederasta? Edhe i diçka. Mbrafti i lumi zot të 7 vjetë e gjysëm duket jam në rrjetet sociale TikTok. Me të thonë drejtën kam qenë shumë i dashur prej femrave gjithmonë, por kam qenë i martum, s'kam mujt me nuk kam mujt. Do më thonë s'duhet, s'ban. Por me, më kanë shkrujt me qindra mira femna, të 7 vjetë e këtej. Mund të më kenë shkrujt mbi 2000, 3000 të 7 vjetë. Ore, qysh mra më kanë shkrujt 200.000 femna osho. Motrat, nanat, shqiptare ishin o vlla, se shqip shkrujshin. Edhe pak a shumë ishin me mbiemra që keni ju komentuesit negativa. Për zotin e më. Njëjtin mbiemra kishin. Ka shkrujt mbi 200.000 o vlla, s'më të mujtë me përballu mo. Pu! Edhe ju që më keni shkrujt, aaa, këtë vogël. Okej, kam një shok. Për ju që e duket i vogël, po se di për shka dresin do të më duket ju i vogël, mashkujve, për ju që e duket i vogël, kam një shok se është shumë i, i njoftun për atë punë. Edhe do të bëj një video, po nuk do t'ja ses tyrin, do ta publikoj. Edhe do ta bëj tag një adresë fake edhe shkoni. Ha bim, nuk e kisha për ty, mos e shoh bim. Nuk e kisha për ty, ja, se edhe ti ke një atë njëjtin hall se kam unë ke bim. Rri mos se shkotër. Nuk nuk e kisha për ty, e kisha për një shok. Mos u kreno kot o bim. Dhe nuk e kisha për ty. Mos fillo me mos hin vetja në qef. Edhe do t'ja u bëj tag edhe ju që doni të madh shkoni taj. Po jo burra më u gënjë koncert se prap harrova. Po ajo vjen të Arben Rexha. Ju që moshkojve që u pëlqen i madh shkoni te Arben Rexha. Ju që s'u pëlqen i madh bërë. Po për shpirt babit jo, shok se s'mund ja u lamë, po. O vjen marrë burr. A me të vërtet doni me me provu? Ose të ju kthej përgjigje femnave, jo për ju kthej ju çunave, po se jeni tum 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 marrën gojë bjen. Po tu diskutu mo, si bjen. Edhe një herë. Kjo video ka 3 vjet që ka publiku vetëm Kebe. Para Kebe se ka pa bon presion njëni me ma pagu mu lek para 4 vjeç. Kjo video ka mbi 5 vjet pasha zotin se janë qiell. Unë jam ken me një, me një telefon Samsung të marum bile. Edhe ju bëj ben zot 5 vjet i ka jam ken unë i paralizum pothuajse kur kam pa fol me një të femën ose më kanë i martuar hiç për kështu që për të atë nëse u vjen keq te familja mos vrit një trun. Kurse sa për i përket videos ju lutem shkoni tek Shania dhe thuni Shani thuj duna videon e plot do më thonë te kuadrati krejt ku duket femna të fol. Është një në fund në krah djathtë është një femën të fol. Atë femnën thuj duna me po. Ose të paktën 30%. A mundna me po? Edhe për që t'ju tregoj Po Sela do t'ja u spjegojnë ma mirë me emra mbi emra. Se shumë flasin, thojnë që është Jasmina, gruaja e Shanis. Por unë e mohoj kategorikisht se nuk është gruaja e Shanis. E vërtet se janë të thonë krejt se është gruaja e Shanis. Kësha ku të shina një Shania gruan me, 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 me fol me mu. Nuk është e vërtet, unë e mohoj. Lene që të tonë thojnë, në fakt edhe s'kanë faj me thonë se një ashtu duket se në fakt edhe gruan e ka shtatzon 7 mujshe edhe nuk ka si me kenë me Shanin sepse ajo betu në Allah, betu në Kuran se pa marr hak nuk flen me gruan. Është betu para një viti, kështu që menoj njerëzit se një të kohë që kam nejtën Ferizaj, folsha me gruan e tij e takosha sene për me nxjerr Shanin prit. Be nuk baj, po nuk kam lidhje me ta. Ju rrit zoti. Shkoni thoni xjerre videon e plot. Edhe në qoftë se djali Shani del i barë shumë, ta rujt i madhi Zot, e të baftë 100 vjeç, në qoftë se del i barë shumë, e me hun shtrem, e me lëtë zvogël, kam pas gjithmonë qefi djalë. Ju rujt i madhi Zot, e më pashi faqen e bardhë, e shifna ka darka, edhe pash familjen. Ju njerëz të mirë, fshinje videon prej privatit paktën. Kurse ju njerëz të këqij, pederastat, mashkuj kurva, majeni videon, si mos se të eksitohet gruja, veç ja kallzoni. Tak, thuj, shife shpirt. Atë ndoshta po ju dëni fije. Bën një treshe me video të eme, ju dek të ora në mot për mashkull. Po çfarë drejtë në duhet më video? Wow, thafshin krat. Ej, në revista në burg, më ordinera, kur na dalshin një femën e mashkull të bëhat punën, pas shakët e familjes në rrensha me cigare, e shposhim aty ku kisha hallatin ai djali, mos më na dal përpara se ma shpifte. Mu në tonë çunat e burgjeve. Kur rashëm me dorë në burg me revista, atë çunit e shkyshim më vëlla, moshim veç femnën. Në shpifte kur e shifshim më, ju jeni të eksitu një popull. Ue, po jeni mledh. Ton popull shqiptar të diskutu për temin në shoh. Po si su vje marrë? Edi Rama, në këto. Ta mora famën. Sot unë e ti Edi Rama, I kena dy karat më të famshëm në të na trevat shqiptare. I kena dy karat më të famshëm në të na trevat shqiptare. Unë do bëhem kryeministër në Kosovë, ti bënë kryeministër në Shqipëri. I kena më të famshmit në të na trevat shqiptare. Edhe Maje mend se Jo, më gjë në gjëru, mos thuj më i vajzë, çka ke më i vajzë? Për çaj degenerum? O më i degenerum ai se edhe videon teme sekret? Po në në zona personale çka bëj me jetën teme më i bi? Çka bëj me jetën teme zona personale, o idiote, o femën lop, a, a je femën ti më sho? I degenerum do isha në qoftë se unë e kisha bo një femën atë punë, jo më ma bo mua e femën, o idiote. Unë, o e shok, I degenerum do isha të pasha një femën, po jashtu qep femën, ti s'te prita mu, as ka pëlqy, o. O bim, bani follow një asaj. Okej, shkoj me bimin, ti qik, ka shkove ti qik, ma, ma ka zëni si kishte emrin, një kishte nivelin 31 gifteri. O ti qik, që se s'ka pëlqy, ja me shkoj bimin. Pasha familjen, ke mu da i knaqën. Të betohem po s'u dave i knaqën, qa ka më të thanë mua, sheh bimin, shkoj bimit të ti qik, shkoj bimit. Pasha zotin që ku ke ka qenë të zemet, banja ta follow bimit me i vajzë, për i këtë kafe, po s'u dave edhe pin ilaçe, kë mizi qa merr do mjalta do sene. Bimi merr do mjalta do gjana, unë si kam të gjana, unë jam, jam natural. Edhe kur t'hine në qatë, tuj tregoj një video në taman, tuj të thashën kra. Ose mos fol ma. Krejt qati. Edhe mos të i thanë, je kanë betu se s'flen me gru pa marrë hak, e tani ke fëmin 7 mujshe, a ja ronit e... Mos rënë të ja bash, është se bezdis një djalin, a gjëna. Nuk do të me hinë këtë sende, jo lutem. Pranaj bele kam hinë marrë shumë, që t'ju them mos e bani këtë send. Ju rrit i madhi zot. O ti shok, që më thu manjak, o ti ordiner. O shok! O shok! O i djetën pëlqen femnat, o pall. Jam kanë beqar, fol shaj shaj paralizum, s'mu shkosha me kape, fol shaj me kamër, si ton beqar. Edhe po shok. Po ty qa po të duhet? Ty qa po të duhet më shok më marrë se me këtë temin? De këto rënë më. Sherja grus. Njerëzi ka ju rriti madhi zot të tonë. Si ja nonën 5.000 vetë, 10.000 vetë, 100 e sa mijë vetë kanë hi e dal të diskutu për kajën e runit. U tha.